Gjoba të majme për drejtorët e konvikteve parashihet me ndryshimin e ligjin për standardin e studentëve. Ligji synon të vërë disiplinë dhe rregull në shpëndarjen e shtretërve si një nga problemet që mundojnë studentët e qyteteve të tjera. Gjoba cilën nga 7500 deri 15000 euro për çdo drejtues institucioni që do të përfshihet në manipulimet dhe keqpërdorimet eventuale në procesin e shpëndarjes së shtretërve. Në të kaluarën kanë qenë jo të pakta rastet kur drejtuesit e konviktëve kanë shpërdorur detyrën e tyre dhe shtretërit i kanë akorduar sipas bazës politike dhe partijake ose në bazë utilitare.